Mirë. Çfarë të them? Kesh kimi këtë duhet të jap patjetër hapësirë, s'marr vesh tani mbjellësi. Dhe sa i hap gojën tani kiç. A? Olsi është i martuar që 16 vjeç zemra. 15 vjeç sa është martuar. Po, no. Olsi, ça mendimi ke ti për këta çiftet që martohen, për shembull, ajo është 14, burri është 16 dhe rriten bashk, plaken bashk. Ça mendimi ke ti për këta lloj çifte? Unë i përgëzoj dhe i kam shumë zili. Tani, jam të tjerë, thashë, secili di vetë, që në të vetë, po, me të ngjitme është ajo kiça. Pastaj jeta, jeta ka prova kiça. Duhet të kalosh shumë prova, kupton? E di, e di, po po them Se nuk është puna të shkosh të jesh rahat edhe në krevat, ose të jesh rahat, duhet të jesh rahat me shumë gjona. Po ku Muhabet, din ta, shumë po gjona. ku din 16 vjeçarët, ku din 16 vjeçarët ça bëjnë në krevat, ore aman, ore më na hap barkun tani. Po, po, po. Pse s'din 16 vjeçarët, për shumë? Po nëse është një 16 vjeçare dhe e merr gruan virgjër për shembull 14 vjeçe, si i bëhet? Si i bëhet rriten bashkë? Edhe unë kam Mësohet bashkë. kam pas një histori 12 vjet Olsi me dikë që jam rritur. Jam Po. rritur, me të, unë kam qenë 15 dhe ka qenë në 17. Po. Dhe ne jemi rritur bashkë, kupton? Jemi rritur bashkë, po atë punë di të ta bënte mirë. Deri në momentin që njofte ndonjë punëtor tjetër. Deri në momentin kur unë i rrasa edhe s'u mora më me të, s'merrem më me të fare. Po pse? Po nuk ja vlen o nëna të merresh me të. Kiçë kam një pyetje nga publiku. Po. Ça modifikimesh ke bërë deri tani? Jam nga fshati, Olsi, nuk kuptoj. Kupton, kupton dhe se ke dalë qytet e erët. Ça modifikimesh? Nuk kam bërë shumë, jo, unë buzët kam bërë vetëm dhe hundën, e veshët. Ça ke bo? Buzët, hundët dhe veshët. Po. Ça ke fiksim bësh pa? Jo, nuk nuk i bëj ato që mendon ti Olsi, jo, nuk i bëj. Ça mendojnë kështu? Po e di unë ça mendon ti, po po nuk i bëj ato që mendon ti. Shiko Olsi, dua të them një gjë, dua ta them një gjë kështu. Unë që do thonë si jam e dashuruar apo nuk jam e dashuruar, po unë e kam shumë xhan një djalë që flas me të. Po. Merret me sport, kaq nuk flas asgjë gjë më shumë. Me çfarë lloj sporti, me shtangë? Jo, jo, merret me sport, sport. Të shtangë është është sport. Merret Ça me sporti po? Ça sporti atletik, ça bune? me futboll, zotri me futboll. Futbollist, hajde, kiçi hajde. Futbollist, po Ça? Edhe jam pak e mërzitur, Olsi, sepse nuk janë gjërat siç dua unë. Po, a ça është ky mbrojtës apo bën gola? Ça është mbrojtës? Mbrojtës është para portierit, mbron, nuk lën që të hyjë goli. Kurse Jo, jo. sulmuesi është ai që bën golat. Jo, jo, zemra nuk ta them. Mes mesfushori është ai që pason O, topat. zemra nuk është, është los me, los me... Në çim los kjo? Pret, pret topa, po nuk ta them kaq, nuk flas më shumë, nuk do të flas. Pret topa që nga portieri kë. Aman o zemra se di sa jam mërzitur për zotin, lere tani. Sa i gjatë është? Ai është, ça të them, Olsi, nuk kam llafe. Pa merr mendja ti se këta janë të lezetshëm. Por, po portierat me rregull janë të gjatë. Ai është shumë i mirë, Olsi, edhe punon shumë mirë, ë, punon shumë mirë. Me topin? Me topin, me topin. Ne dhe. Punon shumë mirë, nuk flas, nuk dua t'jap asnjë lloj informacioni tjetër. Është diku këtej vërdallë nga Tirana. Nga Tirana. Po për çfarë lozej? Po, nuk është nga Tirana jeta, po është diku afër. Me çim loz. Nuk ta tregoj Olsi, po të them që Po është janë shumë portiera se merr vesh prapë po kot për fiksim çfarë ekipi është. nuk ta tregoj se çfarë ekipi është. Janë 22 portiera o Kiçe, ku e gjen dot njeri se kush është? Po në Nuk ka çfarë për ta ekipi? gjetur, nuk ka për ta gjetur ndonjë njeri, sepse ne kur takohemi, takohemi takohemi shumë fshehurazi dhe nuk e merr vesh njeri. Ku takohen kështu? bre? Nuk ta them, Olsi, nuk flas, nuk t'jap dot asnjë lloj informacioni, thjesht ta tregova Ose sepse jam pak ose e kam, po ma ma bën e fiksim tani ku takohen? jam pak jam pak çeki ça thua o zemra, nuk ka lidhje fare Korça, po. Jam pak e mërzitur jeta sepse Ku takohesh me të Kiçen? Para ndeshjes apo mbas ndeshjes? Ai është shumë i mirë, Ol, Olsi. Dhe shumë king. Ka pak pordh kështu, po. Nëse ti kështu, e marrin çik veten, si do ta them, ka i çik pordh kështu, kupton? Është Kështu si pjerdh, kështu si thon apo pjerdh kështu me zhurmë? Jo, për të pjerdhur nuk ka pjerdhur ndonjëherë, as s'kam pjerdhur ndonjëherë, se edhe unë ti e di se jam unë. Po, po në që si kështu është është njëri që është kështu, është shumë O i mirë. Kiçe, o Ka Kiçe në gjokë këtu. Kur hynë ke ai emisioni kisha besim se do e fitoje. Po çfarë rri tu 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 kap cica, çfarë janë të rezim? Po dale se po më ha, Molsi, po më ha. Po i ke vëlla në punë tate. Po ha, ma ha, ha, Olsi, ha. Ma flishe fare Po ha, Kiçe. ma Olsi tani. Po Po ha, po po. mendje ma Olsi, se se ka mendje Po ti je- tani. Po edhe në emision tatë, mos bëj kështu, se kam kam imi veta unë, Kiçe, sa veta ke ti? Një sekondë. Mos na bëj kështu gjeste shumë. Po Olsi, po më se harrova më Olsi tani dhe ti tani njerëz jemi, jemi, po po më kruhet më Olsi ti nuk kruhesh ndonjëherë? Po kruhem, çfarë do të kruhem këtu para dhe ti? Na falni Është njerëz. mungesë edukate për publikun, ose unë s'ka problem, mos shoh çfarë bë ti, po publiku shkruan çfarë bë kjo, thotë është Terezi. Po po më ha më vlla. Po ke hap, O ke jo, hap emision, o shok. jam këtu, ti Olsi ke këtu Po ku i ke? nëse apa. Se është ne bëja një allall Kiçe se Kiçe tani në darkët. O Kiçe, po a ke pinë një hashash? Jo, zemra, nuk jam te grupi i shokut tënd unë. Çfarë piti? Jo, unë jam vetë kështu. Do të thonë një tap vetë nga natyra. Tafa portieri i Tiranës. Jo, jo, zemra, nuk ta them, nuk ta them kaq, nuk ta them. Unë jam në një lidhje me dikë që është portier, po nuk e them se edhe e dua shumë atë djalin, është shumë i mirë. Jo, po e deshëm, po e deshëm mos e thuj Kiçe se do t'i shkojnë gjithë femrat e Shqipërisë. Po, po, nuk i vete mendja fare o zemra. Po jo, po po e the ti gjithë femrat aty do i shkojnë. Hajde po. Shkruajnë re. Ku ku do? Gjithë. Kush është po ha? Kush është Ruçi? Pason Ruçi. Kush është Ruçi? Gramoz Ruçi. Ta dini ju. Ai los me Tiranë, zemra ta dish ti. O Kiçe, mos e mos e lidh me Gramoz Ruçin në Afrikë. Po e the le panuso, Kiçe, mos u merr me atë sporti zër. Ju që nga ngre folësit, ja pe kur u ngre... Jo, nuk e pash! Ua, nuk e pash! A, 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 kjo ishte për të qeshur apo për të qarë? Ua, Olsi nuk e pash, do të çosh ndonjëherë? Ç'ne e Kiçe, unë me bë kështu gjestesh. Po e pra, se se pash, se se kisha po mendoj diçka tjetër. Oh, moj nëna ime. Qa cigare pi Kiçe? Jo s'pi asnjë cigare. Olsi ka dalë një këngë, një këngë këtej, po Olsi Nazari e thot. E ka tabelën. Olsi Nazari është më i forti i TikTokut për momentin. Olsi, Olsi është dashuri. Olsi, unë vetëm një herë dua të bëj një dashuri me ty, nuk e di. Kërkoj ndjesë publike, ndjesë, e shpreh hapur, kërkoj ndjesë, i kërkoj ndjesë partnerit tim, por që nuk Po Kiçe, ha. unë të respektoj, po këto gjona Nuk nuk mund të ndodhin edhe në 40 tjera. Kërkoj ndjesë, kërkoj ndjesë. Po ama unë kur i thosha Florit oficial, ty s'kam gjë fare, Olso. Çka ka Flori oficial? Çka i thosh? Po live pra. Me thënë drejtën kam ca kohë që s'e kam takur Florin, as nuk e di fare se ku e ka atë kapanonin e vet, dua të vete një herë atje. Po ku të pranon Flori ti tani Flori është me dy kalamaj. Zemra Flori është vllai im, ore, ça thua? Po, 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 shi ça muhabetesh bo ti. Unë Florin e kam e kam shpirt, e kam zemër, e kam e dua shumë shumë shumë, ai e di, kemi një raport shumë të mirë bashkë. Po, Po. Nuk e mendoj këtë gjë unë me Florin. Ore, ne do me thënë të gjitha femrat e kanë parë Florin me kështu me një sy ta kem një herë unë, e kupton? Vetëm unë o vlla s'e kam parë fare, as kam ndier ndonjëherë ndonjë gjë për atë lloj robi, e kupton? Kurrë nuk kam ndier ndonjë gjë, ta për shembull edhe kur e kam pas afër ta kem s'kemi pasur si lloj kimie, e kupton? Nuk nuk kisha më vlla fare pikë kimie për atë lloj robi. Pse ndodh kjo, di gjë ti? Pa thë këta këtu po thënë që kjo ja kërkon e natë e ditë Florit, thotë. E këta po të ndjek, po të njëjtit ndjekës janë, që janë që të kanë ndjekë edhe ty. Ja, ma ja, bën shaka ata, po. hë. E vërtetë është Avera, o bënë shaka. Po jo, ore, jo, se unë me Florin aman. Ç'ne ke me me kërku kështu sa të. Unë jam e lidhur me dikë zemra dhe nuk e tradhtoj, kështu që nuk e tradhtoj. Jam mirënjohëse atij njeriu, e vlerësoj atë njeri. E kam shumë xhan, e dua fort, është shumë simpatik, ë bëjmë dashuri, por që kaq. Ç'të pyetësh ti bëjmë kiçës, ta i pyetje interesante. Nuk e di zgjidhje nga publiku. Olsi, ke bërë dasmë ti Olsi? Jo. Pse kush ka qenë arsye, s'ke pas lek? Edhe lek s'kena pasë kiç. Edhe s'kemi. Do të bëj një do të bëj një pyetje Olsi. Kur kur ka qenë hera e fundit që ke qarë dhe pse? Kur ka qenë hera e fundit që ke qarë? Unë jam tip që prekem kiç edhe më dalin lot kur shoh njerëz që vujnë ose njerëz që kalojnë një dhimbje që më dalin e kështu tip lotësh. Ose kur shoh ndonjë gëzim që gëzohet i dikush, nga gëzimi më dalin lotët. Mirë, okay. Mirë. Jam tip emocional. Kurse unë kam qarë për herë të fundit Olsi, kam qarë kur ka dalë e fundjavë ndryshe për shqiptarët, që kam qarë për atë Nikitën atë gocën, nga Fieri që humbi babain e saj, kam qarë Olsi një orë nuk pushoja më nuk. Peshku, shenja peshkut jam. A? Qa shenjë je ti, Kiça? Korja. Dukesh, dukesh je si gaforre. Olsi, nuk jam një, nuk jam, se ne të dy nuk jemi parë ndonjëherë në jetën tonë, kupton? Ë, nuk jam njeri që ë kur të më kur më shef nga afër do thosh, po sa e mirë që qenke ti Kiçe, e ke parasysh? E Kiça. Gjithsesi kur të vish, zemra, kur të vish, unë do të ta jap një kafe. Me e pështi mu kafe. Do ta jap një kafe vetëm për respekt. Po s'pi kafe. Do t'jap ça dush ti, vetëm për respekt, kaq. Unë haj vetëm krepa. Hajt, të çoj unë te krepat. Po. Të pëlqen krepi? Me ça e do, me banana apo me pjeshkë krepin? Me groshë. E ha me lugë, o vdisha për groshë, kam bërë sa turshi Olsi, kam bërë sa turshi, kam bërë vetë, po besoj në data 30 ose në data 5 tetor do t'i hap që të rrinë çik aty. Po na kërkon babalja, të futën me babalë, Po, të morën me babalja është dashuri, po. Se babalja të vjen hakut. Olsi, e bëj ke para të meme. Jo. Po, brother. Po hajde brother, se më na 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 mori shpirti kjo brother. Futu çik në aksion. Përshëndetje, Kiçe si kalove o sister. Ça muti ke ti re? Një mut që të hash dhe të ngopësh dhe të pëlcasi dhe të dalin nga sytë dhe sipër gotës kur ta pish. O brother. Brother. Erdhi brother, tani brother i rri vetëm gjë. Pa balen unë dhe. Edhe unë babalen e dua shumë. Kupton, nuk e kam takuar asnjëherë në jetën time. Edhe unë të dua shumë o Kiçe, je shumë gocë e respektueshme para se të bëjmë shaka këtu me njëri tjetrin dhe njerëzit e marrin seriozisht, po ne të dy duhemi me vërtet. Ne flasim privat për ditë me Kiçen o se dhe do të martohemi me Kiçen. Ky ishte Po, pra bravo. portieri që isha dashuruar unë. Ky ishte. Është letrat Kiçës? Do martohemi, do martohemi me Kiçen. Babalja Do është japësh, roza. A? do japësh letrat angleze Kiçës? Po s'bëhet llaf. Pse jo? Pse Po mos e Kiça jap nuk Kiçës? nuk di të ecë në makinë angleze kjo vetë hallë. Unë që ta marrësh vesh si Olsi, nëse babalja transferohet në Shqipëri, unë do shkoj, do ta takoj dhe ja ka premtuar që do shkoj. O brother, e kupton ti? Do i bësh një byrek me gjithë? Po. Apo do ja blesh të gatshme? Jo, Jo jo, brother. po ju. Po. O brother, a dhe byreku me gjithë shko hidhja balenës ti brother, jo mua. Bravo. More e vesh moj peshka buçe. Brother i do vetëm byrek me spinaq moj. Po, byrek me spinaq. Do t'i Që çoj të fusim tjetër tani. do t'i çoj Do ushqime t'i fusim një gjëra. shoqe, t'i fusim një shoqe. Jo, unë do vetëm takim me babalen. Që të Noka merremi thot për vesh. zotin, thot po nuk erdha me taku, thot zoti më marr shpirtin. Robi shtëpisë po i ka në Shqipëri, kush do të vi çuna, goca, çajna, çasjan, të vi kush doj. O sister, o shpirti im ti o zot, Me, o me zëra ime ti o tullumbasja më ime të bukurën e TikTokut. Kjo është më e bukura o e TikTokut. balena ime ti. O, ç'keni? A e shef kush ta mori burrin direkt me tek lëvizje. E Kiça, fol, ta mori. Suzana, Suzana ma ka marr burrin. O, babal, kësi je? Po ku je o brother? Suzana, ku je Suzana? Suzana, po pse s'flet me Suzana? Të kam ngrënë bukën çka ke? O, Më o, do mua Suzana, prandaj. o, bosi Dubajit, si je? Mirë, si të kam të bosja Francës. Po si Dubai, do të motra. Ta mori vesh Kiça si janë gjona, se si di Kiça gjona. Ja me Kiça, shef kush është bosi Dubajit. Ah, Suzana, a vash çik me Olsin ti se. Qa ka kjo Kiça me ty Suzana? Ha, çfarë ke me Olsin? Çfarë ke me Olsin, moj? Edhe ky burri jot është se i bëre gjithë burrat e tu ti, moj. Me Kiçe, ja more gjithë burrat Suzanën të e le vetëm e brother. Ai, moj, de, de një këtu burri im, Olsi burri im. Ë, e prit, prit, bol tani, a, në Instagram, dhe për Florin që është burri jot, Florin oficial, të kujtohet? Bravo. Jo, zemra, Flori është vllai im, nuk ka lidhje Flori me mua. Ç'po flet tani? Valtin, faleminderit. Jo, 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 unë e mbaj mend, kur u futa me Florin dhe mos u fut me atë se është burri im, tha. Të lutem shumë, nuk thash është burri im. Kam thënë ndoshta për një njeri E kanë marrë gjithë burrat e lanë. që ka bërë Ha. një dashurie tani, po nesër na prekun tela. Gjithë çunat burrat e tu, sa burra pas këti me të keqen, s'u Niza. gop këti. O Shiko, brother. shiko be ça të duash me tjerët, me Olsin ka mundësi të lutem. Mos, mos hap rrugë Suzana. Olsin e kam unë, nuk ta le, e kam unë Olsin, do ta mbaj unë. A me Kiça fol. U kthyen balenat nga Olsi, e lanë peshka qenin vetëm. Po unë. E, me Florin dhe mos ma prek me dorë, më themi për Florin mos ma prek, tani dashka dhe Olsin mos ta prek. Zemra, I Flori, pas i dashka gjithë çunat ti. të lutem, të lutem, ndaj. Suzana, nuk ja prek Florit me dorë ajo, s'ka shanse, e ka shok. Nuk ja prek me dorë. Hajde, hajde, hajde shtat lula o grupi. O Suzana, Kiça puno pa durë, Suzana, s'ka nevojë për durë fare. E di ti Olsi. E di ti, o ti, o ti do të djeg me Në çaj që marrë, bësha me çfarë ka, s'ka. se Olsin, Po s'me Olsin dorë e kemi Kiça. shok, unë nuk u kam asnjë gjë me Olsin. Zonj, ka mundësi tani me Olsin qa? Ku është problemi tani me Olsin? S'po marr vesh. Ta mund e erdhi dita dhe. Qa problemi ka me Olsin? Me me. Pa, pa është gjithë këtë çun, moj, është si yll, është si yll, shife. Po Është si shpirt, është... Është si llokume, si llokume është. A mol, si do flasësh apo? Sa të flasën na morët në qafë. Tani ti ti që kë ke, kë, kë ke dashnor këtu, këtë Olsi Nazarin apo kë, kë ke këtu në TikTok? Babalen, babalen ka kjo, po bësh ka. O be jeans. Olsi vazhdo, me që po të pëlqeka muhabeti, vazhdo bëj bëj pyetje si edhe kësaj si e ka kjo muti. Ku Suzan, Suzanën e kena kë, po bësh ka me Suzanën, Suzana është goca. Pra, apo të pëlqen, apo të pëlqen muhabeti ty tani? S'po marrë vesh po hapë në kod aty. Apo të pëlqen muhabeti tani ty? Ja, më kishe mos mos u bë xheloze, kishe se ishte shaka, po të provokote. Sa lidhje ka pra tani shaka, vazhdo bëj një pyetje. Ja me ti do flasësh me Olsin ti? Fol pra me Olsin aty. Si bë pension kishe. Po me O, mua kishe, qa, bë. moj, po me mua qa inati ke ti me xhan, unë s'po ti marr burrat e ty, e tu moj, o, o 20 kilçe, ku vajte? O 20 kilçe, do. Po 20 20. E, hajde ulu aty, se ty të merr era, moj, të keqen. Merr era aty. Pa, unë jam yll. Ke inati që jam kaq e bukur. A? Ke inati. Po, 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 zot, ti me si shikohesh me sy, moj, me si shikohesh me si ti dy, 20 kile peshon, kush të shikon ty? Po pra pyete një herë Olsin. Si po kishe, si ku ka dalë pasarel. Olsi, Unë për veten time nuk futem asnjëherë Ose, në live jo pse se nuk nuk u të bëni shikoj dot në sy. A? ose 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 Susana, ma ha muti për respekt, si mendon? Si mendon? Ke inat, e? Kam shumë inat. Pas kanë sherr goca, do mbaj, nuk e dishëm. Po mos, e mos xhelozo njerëzit kot, mos i provoko njerëzit. O Silvana, do ish do krisës bythën tani Suzana Vlora. ne ke. Do dalësh tani do krisës bythën? Moj, moj ki kujdes me kë flet, oj gocë, me kë je mësu ti, ki kujdes se çfarë flet. E, O 20 kilçe, se ta futa njerë dhe ike në Voskopojë. Qepe gojën, qelpësiro. Nga i bie Voskopoja. Luzila, ku je ti? A, Voskopoja aty ku i bie, mbyllë gojën me mua. Je mësu me këto ti, me këto të tjera, po me mua se mund të dishtin ti, oj kuç. Për jashta, për jashta, për jashta, Mos rap. më thoj mua dil për jashta, dil ti, dil ti nga live, hajde ti erdhe këtu, ik pirtu. Për jashta. E, po dal unë. Po ti shoh sa mund të kesh del tyre. O, më fal, më fal, më fal, kishe. Po ti Kisha, kesh. kisha është, Çfarë ke tyre? kisha është bosja më, o ti, nuk e njeh ti, po është bosja kjo, kjo është bosja e TikTokut. Suzana, unë si si dhe llaf saj. Ja, se njëri bone aty, Suzana, se na ka Ja, poshtë. mirë, çfarë Me, e më, po vetë po vetë po më provokon moj. Kështu Ja, është se- mësu, kjo provokon njerëzit, xhelozon njerëzit kjo, 20 Kjo është kilçja. mësuke. Hapat e tina kjo, hapat e tina kjo vetë xhelozo. E xhelozon shko, e, oj kuçk, shko kruaje pirin ndonjë vend tjetër, jo këtu. Në mua se kruan do të pirin te oj kuçk e flliqur, që të ka shkërdhyr Po, gjithë gjithë janë, Tirana, po, oj gjithë. kurvë. Gjithë Tirana të ka shkërdhyer, ta ka Ah, Piri të është bërë kaq o qyqe, të është bërë sa një kamare. Sa një kamare të është bërë piri, nuk ta fut më njeri tani, që me gojën, o, o kurvë e fëlliqur. Hajde. O kurvë e fëlliqur, të është bërë piri kaq, dil nga lajfi. Puh, qelbësira. Dil, dil shpejt nga lajfi, dil. O brother. Dil moj, o booster, dil nga lajfi, dil, Qetëso, o dil. brother. Qetëso moj Suzana, qetëso. Qetëso më çka ke? Dil moj, dil mos u merr me mua, oj o oj o, o femre fëlliq. Dil moj, Dhe s'të kam rënë në qafë. E tundu, Dil e, moj. tundu. Pa dile ti, syri Ku, zi, po kush të shkërdej ty, no? ti. Ti, ti je me zgjebje, moj e shkretë, ti se lan kur pidhin, moj. Po Ti se vis, lan një sekondë se kur po presim, pidhin, kush të do dali shkërdej Suzana, ty? do fusim unë ti dhe Olci dhe Kiçja. Se s'po Suzana, dek. dil tani se të të mbaroj koha, o burra, dil për jashtë. Suzana, hajde tash, hajde po presim Olci. Hajde Ika, Suzana. ika, ika, se do ik me, do ik të, të los me, me suadin, me shoqen time të Dubait, nuk merre me ty, s'jepse. Një lloj Mirë jeni, pafshim. Kiçja, hajde, të dy janë një lloj jeni. Futa Olsi. Po na vajti Olci o vlla. I thoj Olcit hajde këtu për këmba bale thoj, çam iku me ata më. Hajde këtu thoj Olcit. I thoni Olcit vjeni, vjeni re, vjeni re. I thoj Olcit të lutem, mund të vish pak? Oho, ti dhe Fabio, Fabio Lala tash. Jo. Ore, ça keni me mua ju bere? Ore brother, po prishim Olcën Nazarin, o brother. Përshëndetje, si jeni, jeni mirë? Mirëmbrëma, mirëmëngjes, si je? Ka qenë gjumë Klevisi o çuna, ka qenë gjumë. Anë nuk erdhi në live. Po Klevis, pse më thojnë njerëzit në komente se je idhnu me mua, ça të kam bo unë? Ça e kam bërë ore? Ça të kam bo unë? Për ça vlla? Po gjithë më thojnë në komente Klevis jam mërzit me Fabio. Ku jam? Ah, okay. Sa u futa? Më paskan gënjy. Ika pra të futet Olsi, fut një Olsi. Jo, ore, Olsi fut me të tjera, valla. Ah. O vlla, ishim me njëri tjetrin ka. O Dajana. Sa erdha, fut sekonda që kam. Ah, okay. O Fabio, na fol më Fabio se na shtohet rroga. Edhe pse na iku fola, më valla. Të fola sa erdha, thash përshëndetje të gjithëve për Po, zotin. po na fol më se na shtohet rroga. Okej. Bëft mirë. Na po patëm një konflikt tani me Suzan. Ah, okej. Mbaroj lëndë po vjen, tha, okej, okej. O Fabio. Ah. Jena të prit Nazarin se kishim këtu o zemra, e kupton, po 3 minuta thotë se mbaroj lojën. Ikni futi, futi, s'ka Po problem. kishim minionën live edhe po debatoshim dhe dole i tha hajde, hajde një vetë, e kupton. Ah, okej. Po debatoja unë për çështje Po lot lot me ca rob. Lodi e vu. Lere do i bi. Direkt. Kush e mori seriozisht? Po ishte duke u tall me atë, çfarë po flet re Nazar tash? Kiçe, afroje, afroje, afroje këmballë. Ta mu. Femër tjetër ty këtu, qoftë edhe me shëmtura, qoftë edhe me bukura me ty Nazar nuk ka punë këtu. Jo të vija jo, jo. Tash një sekond, o ti ojt, se ti ojt që apo këto me herë. Se si lidh, se si lidh ti këto valla, po njëra të do ty, tjetra të do ty edhe zihen për ty këta pastaj. Po unë e bëj për audiencë se du që të flasin për mua këta. Si nuk doli njëra që të doj Klevisin valla. Klevisi, Klevisi i ka mondat e veta, po s'i nxjerr këtu. Mua Klevisi më ka thënë që atje te shtëpia më ka thënë që ka një të dashur, po nuk e reklamon. Është e vërtetë Klevis, mos e moho. Milano, faleminderit vlla, të bëj zoti, respekt. Klevisi ndoshta nuk do të rishte Krasniq, respekt. Nuk ka marrëdhënie të mirë me mua, po Respekt dhe Krasniq. Pa marrë dot me zor Klevisin tani. O brother. O, o Klevis, afroje kapelën? Ore, o që këtë, po, u shk- u shkput na, na shpërlozja këtu atë ditë, ja dhe ashtu, bym, bym. O respekt është kapelën. Edhe u shkput, o. Ta ka fut ai, ta ka ble. Ta ka ble këtë tregu çam. Ta ka ble këtë tregu çam. Albi o brother. O zemra. Na bëni ai tre pikë, rrit zoti. Krasniq, mirë më vlla, ja. Hajde njerëz Të gjuani. luftu më vlla, të luftu me jena. Hajde. Herë dyshi. Na ndahen hallet. O, bo, bo, na myti Klevisi, o shok. Me qa do e bëjmë tani? Për çfarë po, me çfarë do të bëj? Ti ki që bë dënime ti? O brother. Nuk bëj dënime, zemra nuk dua të bëj dënime, nuk dua. Po bë ne dënim se s'gjej gjë. Jo, se unë do ta mbyll fare live-in tani se kam punë do dal. Do ta bëj me 20 pompa kiçe. Jo, 20 jo. pompa ti. Jo, jo, se do dal pra tani, boll, do ta mbyll fare live-in, boll, do futem prapë po për 5 O Albi. minuta prapë. Ku je zemra? Jo më si të lutem. o, Kiçe. Çuna lulet, lulet, bëja. Po do ikim banjo. Po mirë më mbyllë zonjën ik. Skënderaj. Kush është ky Skënderaj tani? Unë ore. Ore po kuptoj plakës. Nga ato frutat e ditë që hëngra. Çfarë është ajo që po pi? Po pi verë. E ndoshta edhe ajo respekt. Po Sa pi po pi? verë shpirt, po dehem për ty. Duar. Çfarë është verë? Si long si long thane. Po është portokakëshure, po vdiqa nga barku, se jam shumë keq. Inshallah nuk Po shkon të heq. Po të heq bizga o brother. Po vdiqa me po pres të loja. O brother. Vdiqa. Majdanozi, brother. Shpërdani live-in brother Kiçës. I ka ardhë, Mendoj o i brother, ka ardhë barku, po i dhem barku. unë mendoj o brother ik në live edhe në Shi live si hap, Kiçja. shi si hap si Klevisi, o Klevis. O Klevis, Jo brother, unë mendoj që me a i ke live taku hapur në o herë brother. Kiçen live? Ne kemi ndaj 40 ditë eh, brenda me Klevisin të shtëpia ore. U, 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 A fare, ta ka ju, futur ju herë je. dorën Klevisi apo ti Klevisit o brother? Unë jam në përgjumësh ose hapa sytë, po çfarë. Brother, Pas po kemi si, pas edhe kështu intimitet. si kaloshit me njëri tjetrin atë? Ku shpirthe më shumë tek dhoma o brother? Klevisi pirte. Unë nuk bëja asnjë portë aty, bëja në banjo. O Klevisa, O Iliana, o Klevis, respekte. Klevis. Valla. E ke pa me, me syrin një herë gulldap guldup mondën. E ke para apo jo Klevis drejtë? O ky Vërtet. ky ky olçi mua më çmend fare ky valla. Vërtetën. Jo. Ku jeta, ku jeti? be? Ha? Të vërtetën. Jo rrena, të vërtetën. Jo më Olsi, jo, s'kemi pas fare intimitet, nuk kishim muhabet shumë me njëri tjetrin. Po kështu, po kështu kur ishe ti ke divani, o Klevis, o Klevis. Kur Ore, ishe po ti. kështu, po ti e bëra ashtu, më ka putu njëra atje mua kjo. Me llapë apo pa llapë? Ne di dhe vete. Ore, me llapë apo pa llapë? Ne çfarë do ajo? Ka dalë pra Ore, o Klevis, me llapë apo pa llapë? Po ka dalë pra të tavolinë e bukës, a ka qenë të tavolinë e bukës. Ore, me llapë apo pa llapë? Po këtë e bëri, këtë e bëri ajo se kjo kishte kulm në ca të tjera dhe te loja, të ne bëj Ore da, për po të brother, po të futi llapën apo i fute llapën. Asha kiçe je ti. ja. Si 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 të puthi o o ti? Ktu apo Puthi, puthi, jo, si të puthi. po si? Qa puthi ishte? Për që jeni deri 3 plus. Ore, të ktheu përgjigje kiçja vetë valla. Ore, U jo, respekt bro. O Iliana, Ishte një lojë të tavolinë e bukës. Edhe Okej. Ti Klevis si u ndjeve me atë puthje? Ishte loj thot kjo, ishte loj thot kjo. Ore, o Kjo si Klevis, a- loj kjo kot. o Klevis, gjojmë o kur flas o vlla? A gjojmë në Klevis? Ti gjosh, po. Me llapë apo pa llapë o vlla? ku kë aty ka mendë ky babale, ky ka barkun ky. E vlla, Jo me llap, jo. I i iku po ti kiçës me të zanë dhime. drejtë do të martohesh me mua ti puth burrat e botës. ti. Unë do martoj me Olsi Nazarin, ja kam dhënë syrin. E, e, o ti, Klevisa. Tu ke qenë në ulë aty në, në divan. Të ka kalu kiçe, të ka bu në sken, hot. Jo pra. Se unë kisha lidhje me Exonin. A e ke parë në herë kiçen në zhveshur lakuriqe o Klevis pa dashje? Jo. E pas ka parë o brother. Pas ka pa. Para, jo E as pas ka parë o brother, e ka parë. ku ke parë më lakuriqmë. Oh, ata gëzoj Bastiari. Po respekte, po se vetë me dhe zemër. Cili la rakia la skrapari. Të fut. Hap dasma. Klevis, pyetja tretë. Ku ka kalu kiçe në Po herë vlla, afër na bëre sikur jemi në studio vlla. Po vlla, ku ka kalu në herë kiçe afër te, ja ke fut në i Studio portë. vlla. Ha? Ku ka kalu kiçe afër te, ja ke fut në i portë. Sa ja pyete kiçen sa i kam, eri kam Ore, pyet di kiçen. sa pirte Klevisi për ditën 100 herë në ditë do vlla, nuk e di çfarë hante ky. Jo thjesht, jo, e, jo thjesht, jo thjesht kështu. Po këtu. Po? Qa më thua brother, pjerrje, pjerrje brother me kërcim? Pjerrje me kërcim. Ore, mu këtu, brother, mu këtu, vlla. O brother, ba ka qenë pjerrje elegante. Ej, po pse ti Olsi nuk Olsi ti nuk e Pjerdhe me rapishat. ti Olsi nuk e pjerdh herë në jetën tënde? Pas ka qenë Kur pjerrje është vendi? Kur është vendi i sigurt është? E zëra, se kam probleme, bëj dhe kështu, se kam dertin deri aq. Po, a? nuk e ma do. Po pse bdallaç këm ti mua ti? Pastaj dali një sekondë. moj. Pse ankon ishin, pse ankoshit vetëm për mua aty aty te loja? Për Rrugë punë o po. brother se po kalon Po, kur s'ishte, balena po, kur do na s'ishte pjerdhi, Klevisi, o brother. Po, dhe Klevisi pirte. Po, po për mua e bëni të madhe. Pirte dhe Aisha. Kur ju pirte ai juve i thoshit faleminderit ju. Ju do pjerdh unë e bëni të madhe. Pirte edhe në. bukë, o vlla. Si moni në ankesat. Ore, ti pirdhi edhe në bukë, ore shok. A ik, ma ik ti tani koti sa ekzagjeron një pirdhi në bukë. Se budalla. E, Po le më të ça në bukë pirdhi, se fillove ti më. Ka qenë, ka qenë një kështu ja. Kemi pas bërë një supë neve, ka qenë dhe suada. Kemi pas bërë një Mos u bëj kaq keq, mos u bëj kaq cinike, Jo. kaq deli. Se Jo. s'ka pjerrë një në bukë. Jo. Budalla. Këta, Levisi vetëm një herë që ka pjellur, se unë e di shumë mirë, ka pjellur në fasule, po jo në bukë. E, o brother, këta kanë qenë në konkurs kush pjerdh më shumë, o shok. Konkurs pjerdhjesh. Imagjino tash të ditë, të ditë kisha e parë, e para në botë me fjalë me pjerdhën më të madh, do thoshin çka çka ke fituar e kishe, bytha më e madhe në botë që pjerdh më shumë. Dëgjo, jo, ka O qenë kushtrim. ka Tarushi qenë përshëndetje. Kishim bërë një një supë, neve nuk e di kush e kishte bërë atë supën, edhe do edhe e hëngëm të gjithë edhe suadës nuk i lam fare, edhe i shtrum pjatën Po aty. respekt, po mos e vrit mendën o zemër. Edhe e shtrum pjatën suadës në aty edhe po e tallshim, se s'kishim lënë asnjë fije buke, asnjë fije. Kushtrim mirë zemër, çfarë bën ti? I madh është i bërë exchange-t. Rrini ju son po dal tani, hajde natë e mirë se do iki që kam si punë, ja thash. O Olsi. brother, ku do vesh o brother? Do iki do rrija Iku sot. kjo, e, iku kjo se wap ma vet i till tani Unë dhe po të iku me marr, letë. Për Është zotin i po të kjo. marr, ku për zotin po të marr, do iki do rrjes, po them. Tani do them troll tani. Big Brother VIP pordha. Jo, nuk ka një pjerdhësh aty. Po dhe unë t'jem Big Brother pjerdhës, ama se kam probleme, kupton? Do pjerrësh si Big Brother? Po para si ju marrin ju, se jeni kok pordha. Direkt, avanti. Po i se i dhe gjesti, gjesti E që direkt, që ditë e parë. Gjesti Po, Glevis. sa të pranda po rri. Na thuj drejtën Glevis sa herë i lan dhe brekët kiqja, një javë. Lavatriça, budalla. E, për zotin e madh, kisha si të flinte gjumë me ato rroba flinte gjumë, me ato rroba ngrihesh prap, vërdallis e bën si. Vetëm shtrinte flokët edhe lyesh u pap edhe Ato rroba pra që që bira për pjesë pa Shi shi se s'na la- se s'na lat më hum nga grupi pordha. Qoftë mirë Olsi, Olsi. Qa? Pordha. Qa më Te, be. a- Me qa ja pordhën ti kiqe? Ua, Olsi, që është kjo muhabet, Olsi. Me, Ti me me thika me pirun. Me thika me pirun. Bëft mirë, Olsi. Po, që bro? Olsi, po si ku për shembull të martohem unë një herë dhe pa pritur ai burri im të bëj një pordh. Çfarë të bëj unë në ato momente? Do t'i pish pordhën. Kapja, kapja, kiqe, u- Po mund e mund i mund i pish dhe fëndën, fëndën, ka dhe fënd. Po, Bllokim tubacioni. o zoti ma. Qe, le jetë. Ja, ju Gize, ai bën burri për juaj mendimin tim, për mendimin tim e Gize futi Gizin mbyll pjerdhin nga goja. Ama se kur pjerth macja ime nuk durohet, qa ere, janë vit që Hajde pjerth. ma be, hajde, o beqis. Ku je mor haver? Ja, dhe po pra. Ku është peqinci, dhe ku është peqinci? Ku je më peqinci? E dini që keni, do dili të tre nga live, hajde mirë se unë do dalë të ta mbyll live-in, tani ciao mirëpafshim. Mirë pafshim. Ciao Blevi, ciao Olsa, Zare, ciao babale. Hajde mirë pafshim, ata lopë bukur. Po, E zeza, që është kjo muhabet, moj? Ua, e thonë ju kiqe pse flet kështu. Pa ata pse flasin kështu? Babale ja fut gjanëm se s'pyet shumë pjerdhën dhe live, e kuptoj se e kemi mësuar ne. Ç'është kjo muhabet me ti? Qa është, qa është kjo muhabet kështu me ti? Zdi, e zeza, është bërë TikTok, qa ke më mami që rria ashtu që si rrizi behot? Ja muzi, e ke para të behotët, ja kështu, ja, shiko që, ja. Ja. Qa ti thuash ti tani ti që rri si behot, ha? Qa do bësh tani? Fol këtu. Fol. Qa do? Qa? Si shikon mamin e shikoj, shikoj. Qa do ti? Ha? Qa do çuni mamit? Ps, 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 ps. Ai po që qik të gusa, më të gusa. Po pse s'fle gjumë ti, le? Apo që mamin? Nuk fle gjumë, shikoj që. O zemra, nuk e di domethënë, a i bëni, a i bëni në, në shtëpinë tuaj këto muhabete juve? Nuk e keni parasysh, i bëni... Për shembull, unë, unë nuk e di, nuk... ëm, të bashkëjetoj me ndonjë njeri dhe ai të bëjë një portë, për shembull, ça mund të bëj në ato momente? Ha? Ça mund të bëj në ato momente? Për shembull ju ça kur bën burri juaj ose juve që ju shpëton ai herë, ça ndodh për shembull?